Lutem zonja Busha një prezantim shumë të shkurtër me Faleminderit zotë kryetar. Planin e hetimit. Atëherë të nderuar koleg, në vijim të kërkesës së deputetëve për të shtuar në objektin e hetimit edhe disa vendimarrje dhe veprimet e Presidentit të Republikës në lidhje me emërimin e gjyqtarëve kushtetues gjatë nëntorit 2019, duke nisur nga pretendimet e deputetëve se Presidenti ka kryer shkelje të reja kushtetuese sa i takon faktit që ka cënuar të drejtat e një gjyqtari kushtetues për të ushtruar detyrën e vet, ka shkelur detyrimin kushtetues për të realizuar betimin e një gjyqtari kushtetues, ka cënuar funksionalitetin e vendimarrjes gjykatës kushtetuese, ka cënuar të drejtat e subjekteve për një proces të rregullt kushtetues brenda afateve të arsyeshme dhe ka dekretuar një gjyqtar kushtetues në kundërshtim flagrant me kushtetutën dhe ligjin, në mungesë të kompetencës për të emëruar gjyqtarin kushtetues, presidenti në mënyrë të kundërligjshme ka ndërhyrë në një proces kushtetues. Presidenti ka ushtruar kompetencat e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi duke i veshur vetes atributet të organeve të qeverisë së sistemit drejtësisë, ka cënuar drejtën e subjekteve për një proces të rregullt gjykimi kushtetues në kushtet kur do të gjykohen nga gjyqtar kushtetues me mandat paligjshëm. Nisur pra nga këto pretendime të parashtruara në kërkesën e deputetëve për shtesë të objektit të hetimit nga ky komision hetimor, un kam propozuar që të bëjmë një plan hetimi në lidhje me këto pretendime dhe hapat procedural për të ndjekur sugjeroj të jenë administrim dhe shqyrtim dokumentacioni dhe pyetje dëshmitarësh. Keni përpara një dokument me 12 pika, 11 prej cilave kanë të bëjnë me administrimin e dokumentacionit, duke filluar nga kërkesa e 55 deputetëve për shtimin e objektit të komisionit hetimor dhe administrimin dhe shqyrtimin e gjithë praktikës Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për vakancat e krijuara, të cilat u plotësuan me vendime nga Kuvendi dhe me dekret nga Presidenti, raportin e Këshillit Legjislacionit për shqyrtimin e kërkesës kryetarit Kuvendit mbi kushtetueshmërinë e vijimit procedurës që do të zbatojë Kuvendi për votimin e vakancave në gjykatën kushtetuese të shpallura nga Kuvendi në shkurt 2018 dhe në mars 2019, shkresat e institucionit të Presidentit ku njofton kryetarin e Kuvendit për vendimin e pezullimit procesit për plotësimin e vendit vakant gjykatën kushtetuese, shkresë e kryetarit Kuvendit drejtuar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi e datës 8 nëntor 2019, përgjigjet e drejtuara nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi në lidhje me ecurinë e procesit zhvilluar nga Presidenti i Republikës dhe Kuvendi i Shqipërisë për plotësimin e vakancave për anëtarët gjykatës kushtetuese, dekretet e Presidentit dhe marrjen e opinionit të Komisionit të Venecias në lidhje me dy vendimarrjet e fundit të Presidentit të Republikës së Shqipërisë, njëra për të mos dekretuar një antar gjykatës kushtetuese të konsideruar të emruar si tillë dhe një për të dekretuar një gjyqtar jashtë afatit 30 ditor dhe tre kandidatëve të renditur të parët nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, e cila duhet parë në përputhje me frymën e mekanizmave zhbllokues që mishëron e gjithë reforma në drejtësi, për cilën dhe Komisioni i Venecias ka dhënë tashmë një opinion gjatë kohës kur miratoheshin ndryshimet kushtetuese për reformën në drejtësi. Dhe kjo do të jetë gjithashtu pra një pikë e planit hetimor, për cilin unë kërkoj të votojmë veçanërisht përveç miratimit të planit hetimor, dhe informacionet dhëna të tjera, raporte që merren nga institucionet lidhje me objektin e hetimit. Lidhje me pyetjen e dëshmitarëve, unë sugjeroj që të ftojmë për dëgjes kryetarin e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, zotin Dvorani. Duhet shtuar dhe baza ligjore, sepse këtë na e dikton shtesa në objektin e hetimit, kështu që sugjeroj të shtojmë edhe ligjin 115 vitit 2016 për organet e qeverisë së sistemit drejtësisë, ligjin 8577-2000 për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, dhe rezolutën e Kuvendit për shmangjen e krizës kushtetuese me synim legitimitetin e gjykatës kushtetuese, detyrë imperative organeve më të larta të shtetit miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë në seancën plenare datës 15 nëntor 2019. Ky është pak a shumë plani i hetimit, lidhje me shtesën e re të objektit të komisionit hetimor, për cilin sugjeroj të votohet më vete dhe më pas të bashkohet me planin e hetimit për objektin e parë të punës së këtij komisioni hetimor, si dhe kërkoj të votohet dhe kërkesa ime, pjesë e planit e hetimit sa i takon marrje e një kërkese të re nga Komisioni Venecias për arsyet që parashtrova më sipër. Faleminderit. Po, faleminderit zonja Bushka. Mendoj që të procedojmë në këtë mënyrë, pra duke respektuar edhe
regulore në kuvendit, por dhe vendimin. Numër 140 vitit 2019 kuvendit Shqipëri, Zoti Zenelit, nderuar koleg, unë them, kolegët të shprehen për planin shtesë të hetimit që sa po prezentoi kolegja Bushka, nëse kanë sugjerime apo komente lidhur me planin e hetimit, pra ka diçka për shtuar në këtë plan hetimi, e më pas ta votojmë këtë plan hetimi, dhe më pas edhe të kryejmë votimin tjetër që të bashkojmë të dy planët e hetimit, me planin fillestar që komisioni tashmë pothuajse e ka ezauruar atë plan hetimi. Nuk e di e kërkon po Zoti Zeneli lidhur me projekt planin e hetimit të propozuar nga kolegja Bushka dhe që i referohet shtesës së objektit të punës së këtij komisioni hetimor lidhur me ligjshmërinë e veprimeve dhe procedurës ndjekur nga Presidenti i Republikës në kuadër të emërimit të gjyqtarëve kushtetues. Faleminderit zoti kryetar. Normalisht do të ishte më korrekte, më e saktë dhe më e ndershme për opinionin publik, por edhe për ne si anëtar të komisionit të nderuar, që arsyeja pse është mbledhur në fillim ky komision për të marrë në shqyrtim veprimet apo aktet e nxjerrë nga Presidenti i Republikës në lidhje me zgjedhjet vendore të 30 qershorit, të bënim një analizë të holësishme të gjithë veprimeve, të gjithë dokumentacionit që të ardhur nga institucionet e ndryshme, po edhe nga Komisioni i Venecias, dhe në lidhje me planin e hetimit që propozon zonja Bushka, ne duhet të ndajmë në dy pjesë. Të mbarojmë ato pjesën e parë që ne e kemi mbledhur këtë komisionin hetimor dhe pastaj të fillojmë ato shtesë që e keni kërkuar ju me të drejtë apo pa drejtë, të do t'ja lëmë kohës ta vërtetojmë. Absolutisht ne nuk kemi qenë dakord që ky komision të marrë në shqyrtim shtesën që keni kërkuar ju si majorancë, por vetëm në arsye se ne na duket si një lloj loje politike që keni ju mes ju si majorancë dhe Presidenti i Republikës që vjen po nga kjo majorancë, dhe ne nuk mund të jemi hipokrit për para vetës tonë, por përpara edhe opinionit publik, që kjo lloj show që vazhdon në këtë komision, po edhe në jetën publike dhe politike të Shqipërisë. Megjithatë, ne do jemi këtu si pjesë institucionale e këtij komisioni, po edhe Kuvendit të Shqipërisë, për të dhënë opinionin ton, sepse ne absolutisht pavarësisht jemi dakord, jemi të kushtëzuar nga vendimi që ka marrë Kuvendi i Shqipërisë për t'ja shtuar objektin e hetimit të komisionit e martu dhe më zonja Busha, se unë ju dëgjova me shumë vëmendje. Seriziteti i treguar gjatë për këtë komision e kanë parë vetë gazetarë, po dhe opinioni publik nuk është ai i duri, për vetëm arsye që ky komision i nderuar merr në shqyrtim për herë të parë në jetën politike të rrëveqare të jetës parlamentare shkarkimin e një presidenti të Republikës. Për mua do të ishte më e rëndësishme që ne do të merrim një vendim të holësishëm, të sakt për arsyen e parë pse ka filluar ky komision hetimor, për veprimet e presidentit të Republikës apo aktet e nxjerrë nga presidenti i Republikës për 30 qershorin. Pavarësisht kësaj, ne si pjesë e opozitës do të japim opinionet tona në lidhje edhe me ecurinë edhe të shtimit të objektit hetimor për veprimet e apo aktet e nxjerra, në lidhje edhe me aktet e nxjerra nga presidenti i Republikës për anëtarët e gjykatës kushtetuese. Faleminderit. O zoti Valteri, në mbështetje të asaj që në kryetari komisionit dhe përfaqësues i opozitës në këtë komision tha, nuk duhet të heqim as impresje, po ndonjë ditë do vim këtu në këtë komision nga majoranca dhe do
me këto çmendurime që vë thoni që si ka, pse Ilir Meta ka bërë modelin e flokëve kështu ose ashtu. Po na bënin mbrëmë Ilir Metën me zor. A jemi mbledhur ne këtu për të hetuar ligjshmërinë e akteve të nxjerra të Presidentit të Republikës për zgjedhjet e 30 qershorit? Çim gjykata zgjedhje anëtarëve të gjykatës kushtetuese këtu mes. Ju s'po mbaroni këtë të parë. Do filloni të bëni dhe dytën dhe tretën dhe të katërt. Nuk bëhet kjo punë shto ujë, shto miell, nuk bëhet kjo punë të gjejmë se çka ka bërë Ilir Meta dhe çfarë do të bëjë Ilir Meta. Nëse nuk e keni seriozisht për atë çka ne jemi mbledhur këtu, atëherë thoni ne nuk e shkarkojmë dot Ilir Metën. Ilir Meta na ka kapur, si u ka kapur puna juaj, si u ka kapur Ilir Meta? Dhe ne të ikim punë tonë, ju vazhdoni punën tuaj. Po jo të shtoni ujë, shtoni miell ti muhabeti, kështu që më duket jo serioze nga ana juaj, se u bëm gati 5 muaj që mblidhemi, shpërndahemi dhe nuk arrim në konkluzion. Prisni konkluzionin e opinionin e Venecias, opinionin e Venecias se keni në tavolinë. Daçi me marr vendim ose të shkojmë me raport të kuvendit, hajde ta bëjmë. Po të fillojmë e të shtojmë pika tjera, mendimi jo, ne si opozitë jemi kundra, kështu që ne kaq kemi ndor votat, ju jeni majorancë, ju keni më shumë vota, por kundra, ne jemi kundra shtimit të objektit të timit. Faleminderit. Po faleminderit zoti Valteri. Po. Faleminderit kryetar. Ashtu siç e thanë dhe shokët para folës, edhe unë jam dakord me mendimin e tyre faktikisht. Po në radhë parë në ushtrimin e detyrës presidenti i ka shkelur faktikisht në parim, pra ka shkelur konstitutën, edhe ne kemi bërë qartë dhe kemi dhe në opinionin tonë, ashtu si që ka dhe në opinionin Venecia, por duhet të them tu që seriziteti i ti komisioni duhet faktikisht. Ati, një minut ati e në. Po, edhe duhet të them se përsa i përket gjyqtarëve, me emrimin e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese është një drejtë e kërkuar, se është e ligjshme, se vetëm gjykata kushtetuese mund të vendosë mi shkeljen e presidentit, t'i njohë si shkelje apo mos t'ja njohë. Dërsa ne në parim, ne thomi se e ka shkelur, pa hajde ta vërtetojmë këtë. Dytërmisht duhet gjykata. Gjykata nuk është funksionale. Pra çfarë do të bëjmë me këtë? Ne shtojmë sa të duam çështje ligje të tjera, po për të qenë më serioz, në rëndësinë e veçantë do ta kemi dhe do të përqendrohemi vetëm ke gjykata kushtetuese. Pra duhet të jetë funksionale gjykata që ta marrë në shqyrtim kërkesën tonë, opinionin tonë dhe opinionin e Venecias. Dhe atëherë do ta mbyllim. Se zgjatim kohë, do ta zgjasim sa dush, hajde zgjasim, sa është problem ne këtu jemi. Kohë kemi. Qëse e vlerësojmë, pra është vetëm gjykata. Të merrim me çështën e gjykatës, se shkelja për ne është opinion. Faleminderit. Po faleminderit koleg, zoti Zeneli. Po zoti Bra.